Adnan Januzaj shpërthen gjatë fazës përgatitore të Manchester United në Azinë e Largët dhe duket se sezoni 2013-2014 që po përgatitet të fillojë në muajin gusht, do të jetë sezoni i tij. Supertalenti me origjinë shqiptare, por që zotron një pasaportë belge, ka arritur të shënojë golin e parë në fitoren e Manchester United në misorin e radhës në turneun përgatitor me skuadra modeste në kontinentin e largët. Shqiptari Januzaj ka realizuar golin e parë me fanellën e djajve të kuq në minutën e 49 të ndeshjes kundër Kichi, skuadrës së Hong Kongut, që njihet ndryshe edhe si Barça e Hong Kongut. Natyrisht që takimi është dominuar nga anglezët, ndërsa Januzaj është shërbyer në mënyrë të shkëlqyer nga krahu duke arritur të shënojë një gol me kokë. Ish lojtari i Anderlechtit në Belgjik në këtë ndeshje është aktivizuar në pjesën e dytë, duke zvendësuar anglezin Ashley Young. Fituesit e sezonit të fundit të Premier League-s kanë fituar ndeshjen me rezultatin e përgjithshëm 5-2. Me mbërritjen e David Moyes në pankinën e Manchesterit, Januzaj është përfshirë në skuadrën e parë dhe gjatë kësaj faze përgatitore, hapësirat për të kanë qenë më të mëdha, megjithse edhe ish trajneri legjendar Sir Alex Ferguson e ka patur Januzajn ndër më të preferuarit e tij tek rezervat e djajve të kuq.